Atë ka limit kufitar me Shqipërinë, të gjitha këto detaje do t'i marrim në një komunikim të drejtë për drejtë live në këtë moment nga Ministria e Brendshme me kolegun Arsen Rust. Arsen, të përshëndes, ndalemi pak tek masat e reja anti-Covid. Përshëndetje Migena, teksa ka mbetur e 24 orë për të ardhur ora 00 e mëngjesit të 6 shtatorit, do të jetë kur të kalojë mesnata një ditë më vonë, ditën e hënë, do të ketë të tjera rregulla në fuqi për të hyrë në Shqipëri, jo vetëm për shqiptarët, por gjithë shteta, si qoftë ata rezident dhe jo rezident, do duhet të plotësojnë një sër kushtesh. Rradhat kilometrike që kemi parë pak ditë më parë në rrugën e kombit nëpërmjet pikës kalimit kufitar me hyrjen me Kosovën, ndoshta do të futen edhe në pjesët e kufirit toksor me Shqipërinë, kufirit detar, por e kufirit ajror, pasi çdo kush që vjen në Republikën e Shqipërisë, sipas urdhrit të datës 30 gusht 2021, urdhit 374 të ministres së shëndetësisë zonjës Ogerta Manastiliu, tashmë vënë në dispozicion Ministrisë Jashtme dhe Ministrisë së Brendshme, si institucionet përgjegjës për ta zbatuar, e pikërisht ne jemi në këtë lidhje nga Ministria e Brendshme, e cila ka menaxhimin e kufirit në gjithë territorin e Republikës, kufirit toksor dhe ajror, do duhet që çdo shtetas shqiptar, të gjithë personat që hyjnë në Republikën e Shqipërisë nga të gjithë pikat kufitare, duke filluar nga data 6/9/2021, duhet të paraqesin një dokument siç janë këto më poshtë. Certifikata e vaksinimit që vërteton vaksinimin e plot, pra në të dyja dozat, në formë digjitale apo të printuar apo një dokument të ngjashëm të lëshuar nga vendet nga ta vinë. Një dokument i ngjashëm është edhe kartela e vaksinimit, si çdo shtetas shqiptar i cili deri më tani ka bërë të dyja dozat i ka aty të shënuara. Llojin e vaksinës që ka bërë Moderna, Pfizer, AstraZeneca apo Sinovac dhe datat kur i ka bërë. Nga ana tjetër duhet që çdo kush që nuk e ka vaksinimin të ketë një test PCR-e të kryer brenda 72 orëve përpara nisjes ose testin e shpejtë antigjenik brenda 48 orëve para hyrjes në kufirin e Republikës Shqipërisë. Theksoj këtu kufir ajror, toksor apo detar. Nga ana tjetër duhet që dokumentat të lëshuara nga autoritetet shëndetësore në vendin që në vendin nga vinë që provojnë shërimin nga infeksioni SARS-CoV-2 me vlefshmëri 6 muaj pas shërimit. Pra, nëse dikush është shëruar, nëse mund themi në janar, atëherë do duhet që dokumenti i shërimit apo vërtetimi që ka kaluar SARS-CoV-2-shin të ketë një afat jo më shumë se sa 6 muaj. Dokumentat e kërkuar në pikën 1 të këtij urdhri duhet të paraqiten edhe nga personat që kalojnë tranzit, jo vetëm ata që futen në Republikën e Shqipërisë për të qëndruar disa ditë, disa javë, muaj apo qoftë edhe për gjithmonë, por edhe ata që kalojnë tranzit, nëse dikush për shembull përdor tranzit portin aeroportin e Shqipërisë, aeroportin Nën Tereza, aeroportin e Kuksit apo çdo pikë kalimi kufitar. Të vetmit persona që përjashtohen nga rregulli i certifikatës vaksinimit, testit PCR apo testit antigjenik apo certifikatës së kalimit të SARS-CoV-2-shit janë fëmijët deri në moshën 6 vjeç. Personat rezident në Republikën e Shqipërisë, përfshirë dhe ata persona me leje qëndrimi, pasi ka shumë shtetës tuaj të cilët kanë leje qëndrimi për arsye pune, arsye shëndetësore apo arsye biznesi, të cilët nuk kanë asnjë nga dokumentat e përmendura në pikën 1 të këtij urdhri, do duhet i nënshtrohen një karantinë 10 ditore dhe ata do duhet para se kalojnë kufirin, pra të futen në territorin shqiptar, do të plotësojnë një formular në pikat e kalimit të kufitar, një formular me adresën, me numrin e telefonit, me qendrën shëndetësore që ata i mbulon dhe me arsyeën e qëndrimit në Shqipëri, pasi policia apo inspektorati shëndetësor do të trokas në derën e tyre dhe do të kontrollojë nëse po e zbatojnë apo jo detyrimin për të karantinuar për 10 ditë. Dhe do duhet të informojnë autoritetet shëndetësore për të kryer testin në përfundim të karantinit. Nëse dikush vjen në Shqipëri pa certifikat vaksinimi, pa testin PCR, pa testin antigjenik edhe pa dokumentin që e ka kaluar SARS-CoV-2, por do të karantinohet, në momentin që do të përfundojë afatin e karantinimit, ai do të njoftojë institucionet, pasi ata do të shkojnë aty për t'i bërë një test. Nëse ai nuk është më pozitiv, pra nuk është i infektuar, do të lejohet të dalë. Nëse është i infektuar, atëherë do t'i shtohet karantinimi. Por çfarë ndodh nëse dikush nuk e respekton këto rregulla? Automatikisht ai nuk lejohet të futet në territorin e Shqipërisë, pra do të kthehet pas dhe nga ana tjetër çdo kush i cili do të shkel karantinën është sipas aktit normativ tashmë ende në fuqi ka 700.000 lekë masën e penalitetit pra gjobën ose në vlerën e 7 milion lekëve të vjetra. Po, Migena. Arsen, duke marrë parasysh të gjithë informacionet me detajet që tina për të sole, kemi dhe një realitet tjetër. Në fakt, të gjithë personat që janë pjesë e kalimit të kufirit si ajror, detar, por edhe toksor, janë përballur me vonesat të cilat janë shkaktuar tashmë edhe si pasojë e pandemisë dhe shtyrjen e disa udhëtimeve. Në fakt,
por duhet vënë theksi edhe nëse a mund të ketë një plan bashkëveprimi ndërmjet autoriteteve shëndetësore që janë përgjegjës për marrjen e të gjitha këtyre masave, kryerjen e tamponit apo kontrollit dokumentacionit që duhet paraqitet në kufi apo bërjes gati aty për aty në momentin që udhëtarët do të jenë apo pasagjerët prezent në pikat e kalimit kufitar dhe organeve të tjera policore të cilët duhet përgjigjen që të mos krijohen rrah të gjata aq më tepër vonesa në kalimin në këto pikat kufitare, pra sepse jemi koshient me atë se çfarë ka ndodhur paktën në pikën e kalimit me Kosovën. Në fakt sezoni turistik ka një fluks të shtuar qarkullimi jo vetëm në pikat e kalimit kufitar në Shqipëri, por edhe në një pjesë të madhe të vendeve të botës, edhe vende zhvilluara të Evropës, Ballkanit, por edhe shteteve të tjera. Aeroportet janë thuajse të ngarkuara gjithandej për shkak se edhe kufizimet e fluturimeve, qoftë turistike, ishin të ndaluar, ishin masive dhe të ndaluar për disa kohë, pati një lehtësim për sezonin veror, që ka solli edhe këto. Por nga ana tjetër është edhe pak e vështirë për ta menaxhuar ndryshe pasi llogaritni një automjet i cili fillimisht do të ka 4 persona ose 2 persona. Do të kontrollohen nga njëra anë mjetet e identifikimit. Do të kontrollohen dokumentacioni i automjetit, por do të kontrollohen edhe certifikatat e vaksinimit. Pa. Pra, secila nga këto, nëse merr 1 minutë për 4 persona, atëherë do të jemi në 4 minuta vetëm për një dokument, por për 3 ose 4 dokumenta që kërkohet dhe vetëm për të kryer kontrollin e një familje do duhet minimumi 10 deri në 15 minuta duke marrë të mirëqen edhe shkallësinë e operatorëve apo mënyrën e të punuarit shpejt, por nga ana tjetër nëse një operator është ngadalë, atëherë ndikon edhe për të krijuar një zinxhir kilometrik radhës siç kemi parë në pikën e kalimit të kufitar të Kosovës. Por ndoshta do të ketë edhe një marrëveshje pasi kontrollet do të kryej Shqipëria, kontrollet do të kryej Kosova, ndoshta do të kryejnë vetëm nga një vend dhe më pas do të ketë lehtësira. Gjithsesi mbetet për të parë si do të aplikohet. Reporteri Zion ka mundur mësoj se të paktën në pikat e kalimit kufitar duke filluar nga mëngjesi i të martës më datë 6 shtator 2021 do të jenë edhe do të rivendosen dhomat e izolimit, pra dhomat e karantinimit për persona të cilët do të rezultojnë pozitiv dhe ata do të kalojnë më pas në karantinën pranë banesave të tyre për 10 ditë. Nuk dihet nëse do të vendoset testi në hyrje, pra do të ketë mundësi që dikush edhe pse se ka bërë nga vendi që vjen, mund ta bëj para se të hyjë në territorin e Shqipërisë. Aktualisht funksionon testi për ta bërë në momentin që del nga territori i Shqipërisë, para në pjesën para aeroportit të Rinasit për shembull, ndërsa nga ana tjetër kemi edhe eksperiencën e autoriteteve greke, të cilat për çdo shqiptar që futet aty ja bëjnë autoritetet greke testin në mënyrë me përzgjedhje, jo të gjithëve, por me përzgjedhje, ata vendosin të bëjnë teste për të kontrolluar në farë mënyrë edhe certifikatat e testeve që bëhen në Shqipëri, por edhe certifikatat e vaksinimit. Është diçka e cila është të risi, mbetet për të parë, është era parë që Shqipëria si një numër i konsiderueshëm shtetesh, shumë shtete në fakt kërkojnë të tilla dokumenta, në është era parë që aplikojmë dhe do të mbetet për të parë edhe nga ne si media, por edhe nga reagimet që do të ketë në terren, nga realitetit që do të prodhohet, do të ketë rradh kilometrike, do të ketë persona që do të kthehen, do të ketë vështirësi, por gjithsesi janë edhe rregulla që tashmë një pjesë e konsiderueshme e vendeve që ne kemi lëvizshmëri të madhe si Greqia, Italia, Kosova, Maqedonia e Veriut, apo edhe shtete tjera përfshi edhe Malezi, tashmë i kanë këto rregulla dhe është pak e vështirë që dikush të vijë nga Italia drejt Shqipërisë të paktën pa vaksinën, paktën pa certifikatën apo pa testin, pasi për të shkuar në Itali është e pamundur pa këto dokumenta dhe një person që largohet edhe kthehet, gjithsesi nuk shmanget edhe mundësia që të krijohen edhe ato rradhë që ne kemi parë në dalje edhe në hyrje, por ne do të jemi vigjilent për të kuptuar se çfarë nuk shkon dhe kush është pengesa që autoritetet shtetërore mund të reagojnë për të shërbyer qytetarëve për të shmangur rradhët kilometrike. Arsen, po flasim gjithmonë për kushtet që ka vendosur Shqipëria për pikat e kalimit të saj kufitar, ndërkohë që jemi njohur edhe me masa që kanë marrë shtetet e tjera, ku shtetat si tanë shqiptar do të udhëtojnë me gjas, kanë ashpërsuar dhe shtrënguar masat e tyre. Për bën Shqipëria një rrezik shmëri të lartë sa i takon edhe prezencës së koronavirusit, duke bërë që shtetet e tjera të marrin masa kundër nesh, jemi futur në listën e kuqe si thuaç?
paktën nga të vetmet shtete europiane, të cilët kanë prezantuar tashmë një plan dhe një ndryshim masash dhe klasifikimit të Shqipërisë si një vend i gjelbër, portokalli apo i kuq, është Republika e Gjermanisë, e cila prej 5 shtatorit do të aplikojë të tjera rregulla për shtetat si shqiptar apo për cilin do që nga Republika e Shqipërisë futet në territorin gjerman duke kërkuar edhe testet për antigjenik apo testet PCR, pasi aktualisht nëse dikush ishte i vaksinuar me vaksinat të njohur nga Agjencia Europiane e Shëndetësisë si Pfizer apo Moderna, mund të shkonte normalisht, apo edhe AstraZeneca, mund të shkonte normalisht në Gjermani edhe pa pasur PCR-n apo testin antigjenik, ndërsa nga dita e ëndë duhet që të jetë i shoqëruar edhe me paçka se ka vaksinën edhe me testet. Siç për shembull Italia ka aplikuar deri më tani, çdo shtetas italian i cili vinte, shtetas shqiptar i cili vinte në Shqipëri apo shtetas të tjerë të cilët vinin këtu nga Italia, në momentin që ata ktheheshin pas paçka pranisë Green Pass apo certifikatës së vaksinimit apo certifikatës së gjelbër siç tashmë quhet edhe nga vendet po edhe nga Bashkimi Evropian, sërish kërkoi edhe testi apo kërkoi edhe testi PCR apo testi antigjenik. Gjithsesi çdo shtet aplikon rregullat e veta. Për herë të parë Shqipëria vendos këto rregulla për cilin do rezident apo jo, shtetas shqiptar apo jo, qoftë edhe ata në tranzit dhe këtu do të kuptojmë se sa të barabartë do të jemi në gjithë këtë mënyrë të re qarkullimi dhe lëvizje e cila ka edhe anën tjetër të atyre të cilët janë kritik të këtyre rregullave, por kjo është vetëm një mënyrë për të lëvizur në hyrje dalje nga Republika e Shqipërisë duke nisur nga mëngjesi i martës 6 shtator 2021. Arsen, shumë faleminderit për raportimin e drejtë për drejtë që pasëm në këtë momente në këtë transmitim bashkë. Ishim me kolegun Arsen Rusta, dam informacione në lidhje me masa të reja të cilat do të hynë në fuqi që prej 6 shtatorit, sa i takon edhe kalimit në pikat kufitare me Shqipërinë, qofshin këto ajrore, detare apo toksore. Kujdes, certifikat vaksinimi, tampon, test, PCR, po ashtu që vërteton e keni kaluar apo jo koronavirus.